Deponia e mbeturinave po shëndrohet në park. Kjo iniciativë u ndërmorr nga Komuna e Prishtinës në rrugën e vjetër të Shkupit në kryeqytet. Një javë më parë, ky vend në rrugën e vjetër në kryeqytet ishte deponi ilegale mbeturinash, ndërkaq sot është ndërruar në park. Komuna e Prishtinës dhe iniciativa Ta Pastrojmë Kosovën larguan të gjitha mbeturinat e hedhura nga vetë qytetarët. Javën e kaluar, ky vend kishte këtë pamje. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Gent Begolli, theksoi se ky lokacion tani do të jetë një vend relaksues për banorët. Unë kam shkuar pjesë, e kam bërë gjelbrim, dhe mund ta shihni që janë duke u bërë punime, vendosja e drojnëve, gjelbrime dhe do të jetë një pjesë shumë e bukur e qytetit Prishtinës. Përfaqësues të iniciativës Ta Pastrojmë Kosovën ankohen në qytetarët se shumë shpesh vendet e pastruara i kanë kthyer prapë në deponi dhe i lusin ata që mos ta përsërisin këtë veprim. Lokacionet e tilla që janë më mira në Kosovë, pasi të pastrohen të mirë mbahen. Dhe kur themi mirë mbahen, ne kuptojmë këtë. Do të duhet të kthehen apo të transformohen në vende ku të pamundsohet fizikisht hudhja mbeturinave. E ky është një shembull i mirë dhe shpresojmë që do të përcillet edhe me shembuj të tjerë. Por kryeqyteti vazhdon të ballafaqohet me deponi ilegale gjithandej dhe mbeturina të hedhura vende pa vend. Këtë fakt, Komuna e Prishtinës e arsyeton me ndërrimin e orarit të operimit të kompanisë pastrimi pa paralajmërim. Ndërrimi i orarëve të tyre ka shkaktuar shumë probleme në Komunën e Prishtinës, ndërsa shumë qytetarë të Prishtinës kanë filluar renovimin e banesave të tyre dhe ato mbeturina inerte nuk i kanë dërguar në deponimi, po i kanë lërë përpara kontinjerve, ku ne së bashku me një kompani të cilën e kemi kontraktuar tashmë, jemi duke bërë largimin e gjitha mbeturinave inerte dhe këto mund të them publikisht se më së largu deri me një tetor të gjitha deponit në komunën e Prishtinës do të largohen. Drejtori i kompanisë pastrimi Fehim Salihu thotë se ndërrimi i orarit të pastrimit të mbeturinave është bërë me qëllim të mirë. Ne kemi bën një ndrim të dhënjes shërbimit, nuk kemi bën ndrim në kohën e kryerjes së shërbimit. Është vërtet që ka shumë me pas dhe pa rregullsi, që ju kërkojmë falje qytetarëve, po besojmë që kanë qenë shumë të kënaqur me shërbimin të cilin do t'ja ofrojmë tash tutje. Në kompaninë pastrimi thonë se do të bëhen edhe ekipe alternative për mirëmbajtjen e kryeqytetit.